drejtë për drejtë, lidhem tani me analistin Genc Burimi për diskutuar lidhur me zhvillimet të rëndësishme në vendin tonë. Zoti Burimi, përshëndetje, mirë se vjen. Gjithë. Unë doja që bisedën përpara se të flasim për politikën dhe këto halle tona të përditshme brenda radhës Partisë Demokratike, maxhorancës, po ashtu raporti me spalve, doja të ndalim pak tek një tjetër problem me të cilën ne në fakt këtë herë kryesojmë, për fat të keq rajonin për nivelin më të lartë të pandryshuar të korrupsionit për si një dekadë më parë. Dhe duket sikur politikat antikorrupsion nuk është se kanë funksionuar në të gjithë këtë periudhë. Si e shikoni ju këtë informacion mbi Shqipërinë? Me thënë drejtën, nuk e kam lexuar dokument, por që mund t'ja shpjegoj pak shumë më tepër për rishikuesve përpara se ta komentojmë bashkë. Po. Po. Nga juve, do më thënë, dokumenti publikuar të ditë nga kush? Atere, më lejoni të ju them se ky është një informacion që në fakt është publikuar ditën e sotme dhe flasim për reporter.al, sigurisht ne ka shumë informacione dhe shumë media që kanë publikuar këtë gjë. Si pas seldi të dhëna të regojnë se politikat antikorupcion në rajon nuk priren të prodhojnë një efekt të qëndrueshëm dhe po ashtu Shqipëria, Kosova, Mali, Zi, Serbia, Maqedonia, Evriu dhe Bosnia Hercegovina, të cilat mbështeten me asistencë financiare nga Bashkimi Evropian nëpërmjet programeve që nxisin edhe integrimin e këtyre vendeve. Por thuhet që të gjitha grafikët e realizuar dhe të prodhuar nga sondazhi i kryer për këtë kryeson pra me Shqipërinë, vendi ynë është i pari i cili tregon se nuk ka një ndryshim në politikat antikorrupsion. Është një konstatim fatkeq, si të thua, si në fakte, pashtu edhe në mesajët që jep. Mesajë i parë që jep është se ndonë se ndruam trenerë, ndonë se ndruam ekip, e ka fjallën të drejtësinë, drejtësire, nuk ka rinë të bjerë nivelli korupcionit. Pra masat e mara nuk qenë kanë aj shumë gjbindëse. Të tregonë. Drejtësire pikërisht këtë vokacion do kishte të situash të kryon të një digë ndaj tsunamit të prapësive që Shqipëria kishte njohur si pas maxhorancës për para ardhjes qeverisë së re, për para ardhjes së drejtësisë së re, pra për para 2015-2016. Sot përshikojmë që ka një shpërthim si kur herë më parë të rasteve korruptive, të funksionareve më të lartë, dhe ndonë se këtë drejtësire e filloj duke bërë shëmbull ministrin, ish ministrin e brëndshëm Tahin, të cili t'i dha një dënim maksimal, 12 burg, ndonë se pasaj gjykata e zbutin 3 vjetë dhe më pasaj bërë vetëm vitë gjysmë, pra e filloj me një dënim maksimal dhe një figure jo pak të rëbohën, ish ministri i brëndshëm, dhe që atërë, nuk ka pushua rrebesh i korupcionit më të lartë. Afera e senatorëve, ku në rjetë radhe vet ish zëvëndës kryeministri, afera me Gorigan, afera e bashkis, afera të tjere ministrën e brëshme, pra nuk pondalon rrebeshi i aferërave. Atëre ka vetëm një pyetje, që unë gresot. A Mosvall duhet nisu nga koka? Nga koka, se si pas ishtë zëvëndës kryeministrit, është koka, pra është kryeministri, si pas Amerite, është Edi Rama e Beth, personalisht, i cili pesh i jep shpëllime, i jep ofiqe, i jep terene, i jep kontrata, i jep koncesione, duke pirë një birë apo një kafe, me persona cilët nuk kanë një civish shumë të regullt me drejtsin si pas gjithmon Ametajt. Pra, a në këtë rrebesh të masë korupcioni, a nuk duhet pak në të i për shëmbulli, këtë të menë është njërë në të pyëtje, kështë pra auditim e dirama, dhe në base kjo, do të kjecon të situatën. Nuk shot tjetër gjë, nuk shot tjetër zgjidhje, gjithka është pravuar, edhe njërë, është arestuar dhe shfutur në burg, ishë ministri brëndshëm. Është në nërkim, ishë zëvëndës kërëministri. Êshtë në nëhetim, shkonë një dosën e gjykatë, ishë kërëministri, ishë. Dhe asë një nuk përëndalë korupcionin. Atërë unë dhe njërë, sot, në repytën sot, asë duhet sot filluar nga koka, dhe jo më të vazhdojtë për ministrat. Pra nga vetë Edi Rama,
të tregoj që këtë drejtësi nuk ka frikë nga askush. Nga askush, pra dhe nga i që, se këtë drejtësi një ditë do të marrin pyetje zotin kryeministër aktual. Por mos ta bëj si Berishën, mos ta marrin në pyetje mbasi mos jetë në fuqi. Okej. Pra këtë drejtësi e fortë në të fortë, do ja e fortë në të fortë. Duket sikur këto informacione nuk është se e shqetësojnë deri diku majorancën. Kjo të paktën është në pamje të parë, shohim një majorancë konsoliduar e bërë gati për fushatën zgjedhore, edhe sjellja e saj tregon të kundërtën. Ju e keni parë kështu, ju shqetëson në fakt kjo sjellje e majorancës? Po, e kam parë, por nuk jo se më shqetëson, por më habit edhe një herë, nëse sipas edhe një herë dëshmive të ish zëvendës kryeministrit sot në Arratinë e Zvicrës, që nuk është figurë e vogël, apo jo. Si pas si që shka, bëhet vetëm me urdhër të kryeministrit.